Teuta Partizani do të jetë ndeshje e radhës e vlefshme për fazën e play-offit të Superligës së Kampionatit Kombëtar të Basketbollit, ndeshje kjo që do të zhvillohet të dielën në orën 17 në Pallatin e Sportit Ramazan Njala në Durrës. Katër ekipet më të mira të Superligës, Teuta, Kamza, Tirana dhe Partizani, do të ndeshen mes tyre për të përcaktuar ekipin kampion. Basketbollistët e Teutës së Durrësit vinë në këtë ndeshje pas fitore spektakolare ndaj Tiranës në finalen e Superkupës. Fitoria e Superkupës solli në Durrës trofeun e parë që prej vitit 1965. Një trofe i cili padyshim do të bëjë që emrat e djemve të kësaj skuadre të mbahen mend gjatë. Për më tepër, nisur edhe nga loja që u zhvillua ndaj Tiranës, Teuta ka dhënë sinjale të qarta se është në gjendje tashmë të fitojë ndaj kujdo e të luftojë edhe për trofe të tjerë. Stafi teknik, vetë basketbollistët, por edhe drejtuesit e klubit janë të motivuar që suksesi arritur në Superkup të mos ndalet aty. Kjo dëshirë e djemve për më tepër, ky vullnet i tyre për ta ngritur basketbollin dursak në majat më të larta, është patjetër edhe një thirrje për sportdashësit, që ashtu si në finalen e Superkupës, ta mbështesin ekipin e tyre të zemrës. Ndeshja që do të luhet në Pallatin e Sportit Ramazan Njala në Durrës të dielën në orën 17, do të jetë po aq e bukur. Dhe hyrja e lirë garantuar nga organizatorët është një tjetër nxitje për ta.